Lëvizja vetëvendosje në Gjakov ka kërkuar seancë jashtëzakonshme lidhur me rastin e vdekjes së 4-vjeçares. Shefja grupit të asamblezve Mimoza Shala ka thënë në një prononcim për televizionin Syri se ka kërkuar nga komuna Gjakovës një seancë jashtëzakonshme, por që nga kjo e fundit është refuzuar dhe ka marrë përgjigje negative. Fatkesia është që ka ndodhur në qytetin tonë dhe problematika ka filluar qysh nga ÇKMF-ja. Unë jo më largë se dje, e kam njithë një e-mail zyrtar kryesueses dhe kryetarit dhe drejtoreshës shëndetsis, në mënyrë që ta mbajmë një seancë jashtëzakonshme si asamble, sepse mendoj që duhet të diskutohet, sepse kemi të bëjmë me një jetë fëmije e cila ka humbur nga neglizhenca. Tash si organi më i lartë, unë mendova dhe besoj që duhet të informohemi ne si asamblejë së pari, pas taj të gjithë qytetarët e komunës sonë. Mirë po, nuk kam hasë në mirë kuptim, unë sot kam marë përgjigje negative nga kryesuesja dhe duhet me pa tjetër tash me fillu me imbledhë në nshkrimet si grup në mënyrë që ta thrasim mbledhjen, edhe pse kërkesa ime në fakt ishte për te partijës politike, mendova që do të gjej vullnetin, sepse është rast që na ka prej këtë gjithve dhe është mirë që komuna si institucion ta thirë një seancë. Kryesuesja kuvendit të komunës së Gjakovës Arbnesha Kuqi përmes një përgjigje me shkrim, ka thënë se seanca e jashtëzakonshme nuk mund të thirret pa një të tretën e nënshkrimeve, apo kërkesën e kryetarit të komunës, dhe ne nuk i kemi asnjërin prej tyre. Kryesuesja kuvendit thërret vetëm mbledhje të rregullta apo kur plotësohen dy kriteret e lartësekura. Komuna Gjakovës është interesuar për këtë rast dhe ka kërkuar nga organet kompetente që sa më parë të zbardhet e vërteta, ka përfunduar Kuqi.